Përshëndetje, unë jam Mirza, mirë se vini prapë në kanalin tim. Sot kemi me bu këtë make-up look, kom ju të regu qyshën e ari këtë look. Ky është një look i cili mundet mu përdor për ndonjë intervjist, për ndonjë takim që e keni të punës, ndonjë prezentim, gjithashtu mundet mu përdor për night date. Nëse dhe me marrë edhe The Ring, mundet me bu të një të sen. By the way, nuk jam e martume, veç e përdora për me prove a point. Ky grimi takon kategoris ma të thjesht, po të njëjtën kohë që është edhe ma e ron. Dhe me thonë, syt i kemi krejt të thjesht, veç pak me dzidza, dhe bust i kemi ma bold dhe ma të kuqe. Nëse dëni me pa që shumë ari këtë grim, ose make-up look, atëherë vazhdani me shiku. Okej, po fillojmë me prime fytyrën. Nuk keni nevojë me përdor shumë produkte, merrni veç pak. Mas ne i filloni me dur edhe shpërndoni në përftyr. Mas ne i fillojna me foundation. Filloni e merrni e shpërndoni në përftyr. Ashtë të qysh. Ju dënin cilat pjesë dënin ma shumë me mullu. E merrni një beauty blender ose faktikisht të njëm të e përdor Real Technique ose një brush. Edhe filloni me blend dhe përftyr. Qka është mirë me bo gjatë procesit të blending është që mos me përdor shumë forcë. Mirë po veç pak e bënin këtë mënyrë si tapping motion thirët, se ta shqip së vëdi që me tonë, edhe veç e prekni letë në fëtyrë në qëtë mënyrë. Që shumë të buën e qëtash. Mundeni mas ne me marë prapë edhe brushën, edhe me bu me blend në qafë ose diqka, nëse keni foundation pak ma dark se sa qafa, se ku për prejke që të po më dënzojnë. Mas një që akum qepën e me bu është me njëherë me fillu me vejtullat, sa nuk e kena ftyrën shumë cakey dhe nuk ka shumë pudër. Skrit produktet kam i pas në description box, kështu që nëse nuk mundeni me kuptu cilin produkt për përdori, mos u bëni marak, se krejt i keni e poshtë. Qka kom qef me buone me vejtula, është mi bu sa më naturale. Kështu që fillemisht me bu një bip poshtë. Poshtë vejtulës. Një shumë të letë. E bëni me laps, në pjesën e epërme të vejtuhës, prape bëni edhe një vi, po prape bëni një shumë të letë, që mos me bo më dogë jo naturale. Mas ne i masit e keni këtë bazën e bome, veç e merni lapsin, edhe në një shumë të letë i bëni vijat në qëtë njërë, që më dogë sa ma naturale dhe sa ma shumë si fije të flokët, ose të vejtullës. Pas të ti keni përfundu vejtullat, edhe foundation ka pas pak ku me nejtë në fëtyrë, edhe mu kap mirë për fëtyrë, atër mundi me shku me një concealer. Qa bëni me concealer është që i kryoni si 2-3 konqa poshtë syve. Unë e që kam qef me bu, është me përdor pak concealer edhe këto në mjekër, që pak me highlight këtë pjesë. Këto lartë buzë Cupid's Bow që është, pak mi definu ma shumë. Hundën, mas një mundi me përdor edhe pak në këtë pjesën e ballit, për me highlight ma shumë. Edhe kur të përfundoni, më një mali beauty blender. Është mirë me lonë pjesën e hunës edhe këto venet ku dëni mi lonë sa ma shumë definim. Mi lonë për fund, përshka se ajo veç fillon më tërë edhe veç e merë qatë formën. Pasit i keni përfundu concealer, mundeni me përdoni translucent powder për miset këto pjesë të ftyrës në cilat kemi përdor
concealer. Pasi të bëni këto, mundi me lu në ma gjatë me najtë ftyrë, për shkak se nuk bën ai far domi ftyrës, veç është më mirë. Vazhdoni me bronzer. Edhe çka kam qef me bu është me marr një brush pak më të vogël, edhe me fillu në pjesë më të nalt të ftyrës, si të kjo via ku i kemi flokët, edhe vish fillon masnej edhe i zbrit poshtë, të e blend non stop. Masnej, filloni, e bëni balli, edhe filloni me blend edhe mi bashku këto pikat, pikën e parë edhe pikën e dytë, dhe me thonë prej këtu, deri këtu, edhe prej këtu masnej, me këtë jawline që është këtë vijen të nufullës që e kena. Edhe në ato pjesë ku se keni përdor pudrën, si për shembull që të dyja qëto, e merë një pak produkt, edhe veç e bëni blend njërë shumë të lejtë. Edhe kjo shërben për me bo, mi adho një efekt hunës në do pak më e hullë, ose më e definuar. Masi të keni përfundu bronzer, mëni me përdor një blush, e merë një brush, edhe blëshesh një fake pak, qështë? Edhe molëzat i bëni me këto, po në njërë shumë të lejtë, prapë me blend sa ma shumë që më do kësa ma naturale. Më një me fillu me i bo sytë. Unë e këtëherë këm e përdur një bazë të make-up, e ka emrin Chilled on Ice. Arsyja pse po du me përdor qëto është për shkak se po du sytë më do kësa ma thjeshtë dhe bukur, e mas ne i boost shkoj ma bold dhe i bojmë ngjyrë pak ma të dhezën. Që kjo bazë faktikisht është krejt cica, kështu që mundi me përdor edhe vetë, mundi me përdor edhe me diçka tjetër, po unë e zakonisht të përdor e vetë. Mundi edhe me përdor me gishta se ka njerë nuk shpëndohet mirë me brush, edhe zakonisht për sy, bazat kër i përdori, i përdori gishtat. Nëse dëni me add pak ma shumë dzidza ose pak ma shumë shkëllqim në sy, atër mëni me marrë edhe një sink ose highlighter t'i shka t'il, edhe vish me përdori. Pasi t'i keni përfundu syt, pa maskar, mund dëni me hek pudrën me një brush që është qështë ma fluffy, ma e butë, edhe letë e largoni pudrën. Arsyja pëse përshkaj herë të sytë, herë të ftyra është përshkak se s'po du me përdor maskarën para se me përdor setting spray, përshkak se ka tendenca mu transmitu maskara poshtë syve edhe mas ne ime kryu probleme, kështu që po du me përfundu ftyrën, me përdor setting spray mas ne ime bu boost edhe maskarën. Masit e largoni pudrën, mundi me vazhdu me highlighter. Kjo është e Kikos, kjo highlighter, është faktikisht eyeshadow, është si sink, mirë po në përdori si highlighter. Në qofë se keni qef me bu highlighter më dok ma intense, atër e merni me brush, edhe merni setting spray, që fare dhe që e keni. Unë jëmë të përdorë Fix Plus Gold Light të make-up, momentanisht, e spërkat një brushën. Edhe vazhdoni me përdor highlighter. Ne i vazhdoni i bëni këto pjesë ku e përmenda ma herët, balin, pak mjekrën. Edhe e merë një brush, ma pointy ose ma të hole, qështë? Edhe e bëni hunën, edhe në pjesë ma detajet cila dëni mi bo. Për shambull, këtë pjesën përbërdërëm pak ma herët highlighter. Këtu inner corners të syve, edhe hunën. Hunën zakonisht të bëni këtë pjesën tipin e hunës, se majën e hunës. Masnej edhe këta si bridë, si urë të hunës. Pasit e keni përfundu highlighter,
Mundo do Stashway More Setting Spray, para se me përdoor, do me thonë, mascara. Setting Spray zakonisht e shkrin krejt produktin edhe bën më duk sa më natural, edhe unë kam qef me përdoor një fladice për me terë. Esenca kur ti bëni boost me laps është që duhesh me marrë kohën. Nuk mundesh mi bo boost e kuqe nëse veç jetu ngutë ose diçka e tillë. Për shkak se me ngjyrë të kuqe është shumë lehtë mu përshkllie. Çka është mirë me bo është mi definu këto Cupid's Bow Night në boost. Do me thonë e bëni si një X. Edhe mas ne i mbasë që aty në vijave, filloni me bo vija në altë. Pas të keni bo, dhe me thonë boost me laps, atër mëni me shku me përdur një lipstick edhe veç mi përfundu boost. Qëta është për vinë gore dhe plena, hajde ajte se erëse jo ma. Nëse do një me përdur liquid lipstick, atër më një me përdur edhe liquid lipstick, veqë nëse preferej shumë për shkak se ti thonë busa ma shumë edhe dhëtë mi pas busë këtë gjenë gjenjet mirë për me përdur. Mirë po mujna me përdur sot veqë për me demonstru. Kjo është grimi që e kemi përfundu sot, shpresoj që ju ka pëlqy, nëse keni ndo një pytje, koment, gjithë shka tjetër, një unik lirë me më kontaktu edhe me më dhonë sugjerime. Shpresoj që ju ka pëlqyer dhe shihemi në video tjetër. Faleminderit.